Përshëndetje shikues të KlanKosovës. E kemi një prej atyre të rinjve të cilët në gjuhën e kosovare quhen tri, por megjithatë në përvojën e tij është kogja në moshë dhe kogja i pjekur për të ndërtuar atë raportin me publikun dhe raportin me institucionet. Natyrisht që në një mjedis ku jetojmë na të rit trajtohen në mënyra të ndryshme, por edhe kur e bëjnë punën më serioze që është e mundër, ata atyre ja vjen një vegz. Prej kohësh që unë e njoh, mysafirën e sotëm të zonës debatit, nuk kam pasur rast që ta merr një gjë jo seriozisht, jo se jo, por ta merr me sipërfaqësi. Ai i bën punët me përpikri dhe në jetën publike pesha e fjalës së tij është shumë e madhe, mos themi shumë e rëndësishme, sidomos kur kemi të bëjmë për çështjet civile dhe çështjet kushtetuese. Ai është këshilltari i presidentes për çështjet juridike dhe natyrisht e ka punën më të vështirë për të ndërtuar një raport me kushtetuesen dhe partitë politike në këto rrethana të vështira. Por janë të rrallë që në zonën e debatit gjejnë njerëzit të cilët nuk i kanë ose nuk janë figura politike. Si duket, edhe profesioni na mëson që ata t'i thrasim dhe me fjalitë e tyre ndëgjojmë vështirësitë që i kanë institucionet dhe vështirësitë që i kanë jo vetëm institucionet, por edhe partitë politike që kanë shumë pak njerëz me dijen e tyre për të ndërtuar drafte të tilla që i bëjnë të ndërgjegjshëm dhe serioz në raportin me publikun dhe votuesin. Natyrisht që nuk gaboni se e dini kush mund të jetë njeriu i cili është në zonën e debatit, Dastid Pallaska. Dastid, mirë se erdhe. Mirë normal. Atëherë, u mundova që pak a shumë t'ju them shikuesve, vetëm një pyetje parë e cila më shumë është njoftuese për shikues sa për mua. Ju keni punuar me stafin e gjykatës kushtetuese vitin 2009-2010? Po, kam qenë pjesë e një projekti i cili në fakt i ka vendosur themelët e asaj gjykate për arsye se në vitin 2009, kur është kriju formalisht këtë gjykatë nëpërmes një ligji, domethënë qeveria atëhershme faktikisht kishte krijuar ndërtesën dhe në të kishte vendosur dritare dyrë dhe dyshemene drurit dhe asgjë tjetër nuk kishte në atë ndërtesë dhe me ardhin e gjyqtarit me të vërtetë nuk ekzistonin as kushtet elementare për punë, kështu që duke i falendëruar një projekte të financuar nga qeveria britanike, ne së bashku me gjyqtarët e gjykatës kushtetuese domethënë filluam punën, kështu që në ato 2 vitet e para ishte projekti i cili na udhëheq që unë një ndër mbështetësit kryesor, mos them i vetmi i gjykatës kushtetuese, i cili ndihmoi gjykatën kushtetuese, ndoshta ta kaloj edhe periudhën më sfiduese për të. Pyetja që do ta bënte secili shikues. Unë ta bëj, pse nuk e mbetur në gjykatë kushtetuese? Po shife, unë për arsye se megjithatë jeni avokat, shikuesit duhet të them që jeni avokat dhe profesioni i avokatit është i paguar mirë. Kjo tregon se nuk e çan gjykatë kushtetuese për shkak se profesioni i avokatit është i paguar mirë? Jo, për mua s'ka qenë asnjëherë kriter në karrierë, domthonë përfitimet materiale, edhe pse në asnjë rast nuk duhet ata që e nënvlerësojnë rëndësinë e sigurisë materiale, domthonë unë vlerësoj që janë hipokrit, mirë, por në këtë rast ishte diçka tjetër. Thjesht për mua ishte shumë interesant që të jem pjesë e asaj iniciative për themelimin e gjykatës kushtetuese për arsye sepse kontributi që mund të jepja në atë kohë ishte shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm dhe këtë rol e pata përfunduar dhe mund të them që e drejta kushtetuese, nëse mund ta quash në pikpamje të karrierës, ka qenë dashuria ime e dytë, jo e para, sepse gjithë njerëz kanë dëshirë tani kur mirën me profesion gjithmonë të kujtojnë episode të caktuara nga jeta e tyre që do ta konfirmonin se ata gjithmonë kanë qenë gjykuar të mirën me një lëmi të caktuar. Unë nuk ishte rasti në këtë drejt. Në këtë rast dhe për atë arsye unë them që pikërisht ishte kjo periudhë që kam kaluar në gjykatën kushtetuese, ajo e cila në një farë mënyrë ma zbuloi këtë lëmi të drejtësisë dhe ma afroi shumë me të, aq shumë sot që tani domthonë është një prej lëmive të cilën e bëj me më së shumti qejf dhe të cilën domthonë kërshëria për të cilën nuk ka fund, domthonë dhe rrjedhimisht edhe jam i specializuar për të. Unë mendoj që misionin shumë të rëndësishëm domthonë për themelimin e gjykatës kushtetuese
e kemi përfunduar me sukses, është krijuar një institucion i cili ishte totalisht i panjohur, në atë kohë ishte një institucion të jetë i nënvlerësuar, aq ishte i nënvlerësuar sa që partitë politike apo gjithë shoqëria kosovare nuk kishte ide për rëndësinë që do të kishte në vitet në vim, dhe tani pas 5 viteve nuk ka nevojë që të flitet shumë për rëndësinë për arsye se është një lojtar kyç i cili e siguron funksionimin e kësaj që ne kemi sot, ajo është demokracia kushtetuese. Sa i përket qëndrimit sinqerisht, para se të flas për qëndrimin, sinqerisht, ajo puna e juaj dhe gjithë ajo që është krijuar në vitin 2009-2010 e ka arsytuar dhe mendoni që gjykata kushtetuese është institucioni që aq i nënvlerësuar dikur tash e ka përgjegjësinë dhe përgjithësinë në nivelin e dur? Shive, unë nuk do t'jap gjykime personale për punën e gjykatës kushtetuese sa i përket vendimarrjes. Kam qenë në këtë studio dhe në studion tjetër disa herë, po ashtu për të kritikuar vendimet e gjykatës kushtetuese. Mirë bone, edhe gjatë qëndrimit tim, gjykata kushtetuese është përbërë nga njerëz me të vërtetë që asnjëherë thonë nuk do të mendoje që do të funksiononin si një kolektiv. Për arsye se është një trup kolektiv i vendimarrjes dhe dinamika kolektive e veprimit është përcaktuese. Dhe po që se ne do të bënim një analizë për gjithë ata njerëz, individ që kanë qenë aty në gjykatë kushtetuese dhe vazhdojnë të jetë se si ata do të funksionojnë në grup, unë nuk do të mund të jap ndoshta një notë pozitive në kuptimin që do të kenë sukses. Mirë po, ajo gjëja më e shëndetshme që unë kam vrejtur gjatë periudhës sa kam qëndruar aty dhe cilën e vrej në trend edhe tani, është që gjykata shumica, vendimet mirën me shumicë. Dhe gjëja më e shëndosh në atë institucion është që shumica është e ndryshueshme. Varësisht prej çështjes ndryshon edhe shumica. Dhe kemi edhe gjyqtarë që ndajnë mendimin, disa gjyqtarë me një rast saktum, disa gjyqtarë raste tjera, dhe kjo sugjeron që ka debat, sidomos normal disa janë më të zëshëm në ato debate, dhe varësisht nga debati, gjyqtarët pozicionohen. Unë mendoj që kjo është cilësia kryesore që siguron një proces mirëfillt vendimarrjes, e në fund ditës vendimarrja është subjektive në kuptimin që secili vendos sipas bindjes vet. Mirë po, e kam thënë edhe disa herë, edhe gjyqtarët, edhe gjithë barësit e funksioneve publike kanë të drejtë të gabojnë përderisa me arsyetimin të cilën e japin me shkrim na bindin që ata janë bindur që e kanë mirë. Sepse kjo është, sepse edhe ligjet dhe kushtetuta ju jep diskrecion që të vendosin sipas bindjes tyre, por bindjen e tyre ta vendosin në letër. Dhe për këtë arsye dëshiroj ta dalloj gjykatën kushtetuese sepse për dallim prej sistemit tjetër gjyqësor, i cili është totalisht jo transparent, kuptimin që arsyetimet të cilat jipen për vendime ndoshta ndonjëherë shumë të rëndësishme, siç është dënimi dikujt me 40 vite burg, që është dënimi maksimal, janë shumë të cunguara dhe faktikisht nuk na tregojnë se me të vërtetë gjyqtarët kanë qenë të bindur, për arsye se ai është mjeti i vetëm me cilën ne mund ta vërtetojmë që gjyqtarët janë bindur në atë çka kanë vendosur. Dhe pikërisht shkronjat që do të vendosen letër apo dokument. Ajo duhet vendoset. E sa i përket qëndrimit që pyete, unë me të vërtetë mendoj se gjykata kushtetuese normalisht me nivel normal do duhet të konsiderojë me një fazë shumë të vonshme të karrierës. Mund të them që për shkak të ndoshta përfshirjes time në atë periudhë të caktuar, miq të ndryshëm vendorë ndërkombëtar më kanë inkurajuar që të hyj këtij kandidimi para një viti nëse nuk ka bëj. Do në këshill të cilën e kam pranuar me hezitim, dhe mendoj që ndoshta pikërisht pse nuk ishte koha e duhur, edhe nuk u realizua kjo ide. Mirë po, kontributi për drejtësinë kushtetuese në Kosovë nuk jepet vetëm në brenda gjykatës kushtetuese, për arsye se shumë aktorë të ndryshëm, edhe publik, po edhe privat, kanë domthonë hapësirë për të vepruar, edhe po ashtu edhe për ta përmirësuar cilësinë e drejtësisë kushtetuese që jepet nga gjykata. Mirë, para se të hym në pikën kryesore, ajo që ka ndodhur dje, vendimin për pezullimin e funksionit e kryetarit e parlamentit, desha t'ju pyes diçka. Jeni këshilltar i presidentit për çështje juridike dhe kushtetuese, natyrisht, dhe jeni avokat. Njëri është bona fides dhe tjetri është me shumë lek. Ose nuk e di sa, po është a shkojnë këto dyja bashkë. Jo, shive, spari duhet ta shpjegoj këtë angazhimin tim tek presidentja. Unë qëllimisht e kam zgjedhur një titull shumë jo glorifikues kur jam angazhuar aty, për arsye se unë nuk besoj në domethënie një funksion nuk jap titulli, po jap puna që bën edhe që lëm pas vete. Titulli i saktë në prezidencë është ekspert i jashtëm
për çështje kushtetuese. Pse e kam zgjedhur këtë titull? Do më së pari të bëj një dallim të jetë qendror mes stafit politik të presidentës dhe atij profesional apo teknik. Unë i takoj këtij grupi të dytë dhe arsyeja e kyçësime prezident, unë duhet të nënvizoj që nga viti nëse nuk gabon, që nga viti 2008, që nga presidenti Sediu, secili president që ka qenë në atë zyrë, do të ka ftuar që të angazhohem aty në cilësinë e një këshilltari ligjor. Unë për shkak të angazhimeve të mia, do të karrierës time, të cilën e ndjekja është në praktikën private, nuk mund të angazhohem për arsye se ndonjëherë në për këto funksione roli i një profesionist me të vërtet kufizohet në rol të një zyrtarit, një shalltere, për arsye se duhesh të mirësh me problemet, menaxhosh kriza dhe kish shumë hapësirë për veprimtari kreative dhe profesionale. Mirë, po gjithë presidentëve, që ka presidenti Sediu deri te presidenti Ajoga, ju kam dhënë mundësinë, ju kam treguar që për çështjet caktuara, për të cilat unë vlerësoj që kam një vlerë të shtuar krahasim me gjithë të tjerët dhe një vlerë e shtuar e cila është vështirë ndoshta të rekrutohet në institucione publike, unë jam në dispozicion jo të tëre, po të vendit, domthonë dhe këtë kontribut do ta jap në baza pro bono, domthonë përkatësisht pa pagesë dhe këtë e bëj për shkak bindjes time dhe për shkak një detyrimi që ndjej moralisht që ti kontriboj procesit të shëndërtimit. Dhe më duhet të them që dy presidentët para rendës nga presidenti Ajova kam falendëruar për këtë ofertë time, mirë po asnjëri nuk e ka thirrur, domethënë asnjëherë ndihmën time në këtë drejtim. Mos harrojmë që presidenti Sediu dhe oferta e tij ishte në zhvillimet e procesit që zhvillohej në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, një zhvillim i cili me të vërtetë ishte shumë e rëndësishëm për Kosovën. Dhe ishte presidentja Jahjoga, e cila pasi që u emërua, u zgjedh, domethënë e cila ishte vetmja dhe drejt me tregu deri në atë unë domethënë pak a shumë kjo oferta ime ishte bërë shumë formale sepse kisha një përshtypje që politik bërësit në Kosovë, përgjithësia apo mbajtësit e funksione publike nuk e çmonin këtë lloj ide sepse dëshironin persona për dekor të brendshëm aty si duket. Dhe ajo ishte vetmja e cila e pranoi apo më thirrin këtë ofertë. Sa herë ke përdor pjesën tuaj profesionale te presidencat? Ose te ajo thirrjet që të mirë me një çështje të specifike. Ajo kishte të bënte me ndryshimet kushtetuese që ishin nisur në atë kohë me njëherë pas zgjedhjes së saj. Dhe në fakt pak a shumë angazhimi në atë kohë, ashtu siç më ishte shpjeguar, ishte akademik në farë mënyrë apo të profesional në disa grupe punuese. Mirë po, gjithë jemi dëshmitar që ajo që ka ndodhur më vonë ishte në fakt një prej momenteve më të rëndësishme të presidentës së saj, kur ajo jo vetëm që e mbrojti mandatin e saj, i cili u kërcënua në mënyrë drejt për drejt nga partitë politike dhe ku mbeti e vetme në mbrojtjen, ajo me këtë veprim mbrojti një parim shumë të rëndësishëm për funksionimin e institucioneve publike në Kosovë, ajo që politika nuk mund të shkurtoj mandatin në mënyrë retroaktive për të arritur qëllime afatshkurta politike. Kështu që ky angazhim doli që të jetë shumë i zorshëm, më krijoi, duhet të them, haptas edhe armiq të cilët politik, të cilët mu hakmarrën disa vite më vonë kur dola në votë në kuvendin e Kosovës, mirë po, unë me të vërtet ndjek kënaqësi që isha një ndër të paktët, i cili ju gjeta në krah jo presidentës këtë rast, sepse ajo është institucionet vërtet. Po institucionet dhe parimit që mbrojtëm ne do të shërbej si një mburuj për gjithë barësit e funksione publike në vend, dhe posaçërisht institucionet pa marrë. Veç ju keni besuar se mandati presidentit nuk mund të shkurtohet. Atëherë të gjithë thonin se kjo është çështje e kryer. Po thjesht nuk ishte çështje e besimit. Unë kisha lexuar mirë kushtetutën dhe e dija që një intervenim i tillë radikal ishte i pamundshëm pa e shem, domethënë gjithë thelbin e kushtetutës, sepse njerëzit harrojnë që ligjet, kushtetutat apo gjitha instrumentet ligjore janë instrumente organike. Nëse preket diçka me një pjesë, nuk mund të kaloj pa pasojë apo nuk është e izoluar nga pjesa tjetër. Dhe ata propaguesit e kësaj ideje për shkurtimin e mandatit mendonin që mund të bëhet një intervenim kirurgjik i izoluar, i cili nuk do të kishte pasoja tjera, dhe ne përkatësisht e dinim që kjo do të kishte pasoja të mërshme, ku do të fillonin të presidentja dhe pastaj do të përfundonin aty ku është pjesa më e ndihshme e një shteti, e është sistemi gjyqësor, përkatësisht gjykatat dhe prokurit. Po kthehemi tash te aty ku jeni i thirrur më shumti te ky raport i gjykatës kushtetuese me institucionet, për arsye se institucionet sigur e kanë shpërshtuar adresën e gjykatës kushtetuese. Dje u morë një vendim dhe e keni pritur ju këtë vendim para se të hymë se çfarë është ky vendim realisht.
Po, nëse bën përgjigjem sparim pyetjen e parë që është shpeshtimi i landëve në gjykatën kushtetuese. Unë mendoj që është një indikator i një faze 3 të demokracisë tonë. Ajo është bërja e demokracisë në institucione publike, jo në zyra të ambasadave të ndryshme. Për arsye se gjithë e dim, kjo është hera e parë që diçka unë kam punuar me një ambasadë dhe di që gjithmonë me qëllim të keq për dallim prej disave që rolin e ambasadave edhe bashkisë ndërkombëtare e shikojnë me skepticizëm, unë e shikoj me atë rolin e një prindi, domthonë i cili nuk mund ta lejoj domthonë fëmijën e vet që tritet vet. Bëu korrekt në shikuesin thuajnë se në ambasadë, se megjithatë është në ambasadën e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, përkatësisht departamentin e drejtësisë, sepse nuk kam punuar me sektorin politik, por me çështje profesionale, domthonë drejtësisë. Mirë po, e di që gjithmonë ka ekzistuar duke qenë që ata kanë qenë sponsor dhe kontribuesit, unë do të thoja domthonë kryesor për krijimin e këtij shteti, të cilin e kemi sot. Ata normal që kanë dinë një obligim që të sigurohen që këto institucione dinë funksionojnë. Na kemi marrë një hap shumë të madh, shumë radikal, cilin shumë njerëz e nënvlerësojnë, domthonë prej një krahine autonome të kalojmë me një shtet sovran, është një hap shumë i madh, vetë shqiptarët e kanë konsideruar që është diçka domthonë shumë natyrale dhe që gjithmonë kanë qenë përgatitur për atë hap. Dhe normal që këto 15 vitet e kalume kemi pasur një situatë ku faktikisht ambasadat duke u siguruar ndoshta shpesh edhe për vete, domthonë apo në vendet e tyre, e ndonjëherë edhe karshia armiqve tonë që jemi në gjendje të bëjmë shtet, na kanë ndihmuar më shumë se sa ndoshta që është e shëndetshme për një demokraci që të rritet dhe zhvillohet në një shtet funksional. Dhe për këtë arsye, gjithë këtë shpërfaqje të diletantizmit, nëse mund ta quajmë ashtu që po e shohim sot në ekranet televizive, gjithmonë ka qenë i pranishëm nëpër këto zyrat ku janë zhvilluar këto negociatat, këto dhe gjithmonë kjo shpërfaqja po ashtu dhe interesave të ngushta, vetjake, partijake, gjithmonë është bërë. Mirë po është bërë praninë në një emisari diplomatik i cili e ka krijuar marrëveshjen. Po e ka marrë. Edhe gjithmonë publiku është privuar nga mundësia për ta parë kush janë liderët, cilë po i zgjedh, sa janë të oftat, atë çka dinë të bëjnë kështu me radhë. Kështu që tani kemi një dinamikë tjetër. Atë pyetja është cila është aftësia tyre në këtë rast, për herë të parë po i shohim. Po aftësinë unë mendoj që është e panevojshme apo vetëm duplifikojmë nëse komentojmë diçka që shihet shumë qartë dhe shumë mirë në ekranet televizive. Mendoj që fotografia flet shumë më shumë se sa cilado se një fjalë që mund të apo bëj mirë që i vendosim në ekran apo absolutisht, ajo është mënyra e vetme për edhe për të rritur presionin për njerëzit të jenë më të kujdesshëm, më profesional, por po ashtu edhe për të funksionuar demokracia, sepse publiku nuk ka mjet tjetër të informimit dhe nuk mund të vendos pa parë se çka po ndodh. Si është hera e parë? Tash pse është hera e parë? Edhe kështu që tash jemi ardhur me një fazë e cila është shumë e rrezikshme, domthonë sa i përket marrëdhënieve tona ndërkombëtare, ku jemi ardhur në atë fazën e indiferencës sa i përket mezhve tonë ndërkombëtare. Domthonë jemi bërë barë për ta, në farë mënyrë. Edhe tash ata kanë vendosur që të na lejojnë, apo të na inkurajojnë, apo të na thonë, këtu janë problemet juaja, duhet të zgjidhni vetë. Edhe kur kemi probleme, cilën do lami, civile, domthonë penale, kushtetuese, njerëzit shkojnë në gjykata. Dhe për atë arsye është ky në farë mënyrë nëse mund ta quaj ashtu këto zhvillime që po shkojnë nëpër gjykata. Kjo tash nuk është diçka e jashtëzakonshme. Megjithatë, janë sana elementare, çfarë është grupi parlamentar, çfarë është kur ekziston marrëveshja, kërkush nuk pyet për ligje, për juriste, edhe zakonisht si në sferën e biznesit, po ashtu edhe në politikë, vetë politikanët mirën vesh në bazë të marrëveshjeve të mirëkuptimit apo interesave të tyre të përbashkët. Mirë, në momentin që ka mos marrëveshje, hinë jurist në lojë dhe ata sfidojnë çdo gjë. Pastaj gjithçka bëhet në pikpyetje. Mirë, pa ajo që dua të nënvizoj këtu është që përkundër faktit që ndoshta pak na dhem, domthonë janë dhimbje të lindjes, domthonë janë dhimbje të gëzimit në varfënyrë nëse mund ta quaj. Ashtu kjo shpërfaqje siç e thash ashtu diletantizmit nga të gjitha anët dhe nga të gjitha aktorët, unë mendoj që kjo është e shëndetshme, sepse po i aktivizon disa pjesë të vendet të cilat nuk e kemi ditë që ekzistojnë dhe është proces, mos ta harrojmë, se gjithë po ngutën edhe po e pasqyrojnë si krizë. Kosova nuk ka nevojë për shpëtimtar, një individ i cili vjen edhe e ndryshon këtë situatën. Tash Kosova është një demokraci kushtetuese që përbëhet prej shumë mekanizmave, institucioneve, cilat vetëm kur ndërveprojnë në një proces kaq të ndërlikuar e prodhojnë atë rezultatin cilin synon gjykata e kushtetuta me prodhu. Ajo është
funksionimi institucioneve. Të kthehemi pak te kjo situata e cila është. Ju nuk e shihni krizë politike kjo që po ndodh, nuk e shihni si nevojë të njerëzve që për herë të parë të merren me vetveten për të ndërtuar një situatë e cila është krijuar dhe Bashkia Ndërkombëtare e shihni indiferente në këtë proces. Mirë, cili është kualiteti i interpretimit të gjitha këtyre gjërave kur janë pyetje juristët brenda partive politike, kur janë pyetje juristët në kuvend dhe natyrisht edhe gjykata kushtetuese që do të jetë temë për gati 40 minuta jonja se çfarë ka ndodhur aty në kohët e fundit. Çështja kryesore është që në vendet e pazhvilluara, apo në vendet që janë treja për demokracinë apo shoqëri, cilat janë treja ndaj ekspozimit mbi sundimin e ligjit, juristët në përgjithësi e posaçërisht avokatët ftohen në ndihmë shumë vonë. Masi që ka ndodhur një incident, masi që ka ndodhur një problem dhe paka shumë avokatët, puna, kontributi i avokatëve apo juristëve kufizohet në kontrollin e dëmit që është bërë dhe opsionet cilat janë në dispozicion janë shumë të kufizuara. Në vendet që kanë një traditë më të madhe të funksionimit të institucioneve gjyqësore, apo shoqëritë bazuar në ligj, avokatët janë apo juristët janë aktorët kryesorë, domethënë që nga fillimi, sepse në fillim ka shumë opsione, në fillim ka domethënë alternativa të cilat janë të shumëllojshme dhe atë ripet kontributi dhe çështja e procesit gjyqësor duhet kuptoni që nëse ne, domethënë, atëherë mund ta zgjedhësh terrenin apo forumin se ku dëshiron ta zgjedhësh problemin, sepse kjo çështja e proceseve gjyqësore është nëse na reagojmë ndaj një incidenti, atëherë na jemi të kufizuar me atë incident apo me atë ngjarje që ka ndodhur dhe pak a shumë duhet të gjendemi brenda atij konteksti. Shpesh incidentet krijohen për njerëzve që nuk janë edhe shumë të mendshëm, apo ngjarjet krijohen dhe pak a shumë gjithë një ekspertizë e madhe profesionale duhet kufizohet veprimet e një personi jo shumë të mendshëm. Këtu tash ideja është që gjithë njerëzit po thonë kushtetuta nuk është e mirë, kushtetuta duhet ndryshohet, nuk ka dokument juridik, qoftë kushtetutë, ligj apo akte të tjera nënligjore, të cilat janë perfekte. Domthonë, mirë po, instrumentet ligjore janë dokumente për persona racional. Mos harrojmë, racional. Pse ka kriju nevojë shoqëria për jurist edhe për avokat? Pse ka kriju nevojë? Ka kriju nevojë për një kategori të njerëzve, cilët janë profesionistë edhe cilët e zbatojnë ligjin me gjak ftofësi dhe larg vrullit emocioneve që mund t'i kesh kur ballafaqohesh me një problem. Këtu të ne fatkeqësisht i kemi në dy role, edhe politikanët edhe juristat dhe ata qoftë dështallon ndonjëherë për shkak të pamundësisë fizike për të emocione, domthonë shpesh e shqetësojnë ligjin nën thirrjen e ngarkesa apo bindjeve tyre politike, të cilat nuk duhet të gjykojnë të mira atë këshia. Dhe për atë arsye kushtetuta është një dokument për persona racional, për atë arsye angazhon persona që mendojnë me kokë të ftoftë dhe domthonë cilët i shqetësojnë gjitha anët dhe këshillojnë domthonë pjesën politike, sepse vendimet gjithmonë në raportin avokat-klient gjithmonë i merr klienti. Mirë po, pse nevojitet avokati? Jo vetëm për të kuptuar procedurat, sepse procedurat ndonjëherë nuk janë edhe aq vështira për të kuptuar. Mirë po, sepse gjykimi duhet bëhet me kokë të ftoftë, dikush që e shet gjithë fotografinë, domthonë dhe pastaj e jep një këshill caktuar, e jo dikush që domthonë duke e ndjekur interesin e caktuar, haron ndoshta dobësitë e argumentit vet dhe pastaj ai hakmirët me një procedurë të mëdha. Të shohim një kulturë politike të asaj që ka ndodhur në parlament dhe një veprim gjykatës kushtetuese dje. A në momentin kur e keni shikuar mbledhjen e parlamentit, Dastid Pallaska si njohësi çështjeve kushtetuese, si këshilltar i presidentes ose ekspert i çështjeve kushtetuese te presidenti, dhe si një jurist i devotshëm, i cili mendon me kokë të ftoftë. A e keni paragjykuar se çfarë do të ose mos po them paragjykuar se fjala nuk është e saktë, a e keni paraparë se çfarë do të thotë gjykata kushtetuese për seancën e cila ka ndodhur dhe a keni paraparë se do të ketë masë përkohshme pezullimin e funksionit të kryetarit dhe pse ka ndodhur ajo? Shef tash, t'i ndojmë dy çështje. Unë e kam përcjell me vëmendje gjithat zhvillim, dhe ka qenë zhvillim e kemi pa gjithë mirë, por tash dëshiroj ta kapërcej pjesën mes çka kam menduar sa ka qenë zhvillim e sipër e seancës, mirë po momentin kur është parashtruar, sot dje kam dëgjuar shumë zëra, edhe po ashtu edhe sot që masa e përkohshme paragjykon vendimin përfundimtar e kështu me radhë, unë dëshiroj të them që nuk është e vërtetë, për një arsye shumë të thjeshtë dhe shumë teknike.
padia apo kërkesa, sepse po e quaj padi kështu gjuhë figurative më shumë mirë, po në gjuhën e gjykatës kushtetuese e quajnë kërkesë, është një instrument i goditjes tash, nuk është pyetje sikur ato që i kishim dërguar me presidentin e vendit, është mjet i goditjes, domethënë kërkohet anulimin i vendimit. Domethënë kjo kërkesë është e bazuar në 113.5 të kushtetutës. Ky nen, domethënë ashtu siç është i precizuar në ligjin për gjykatën kushtetuese, e parasheh në farë mënyre masën e përkohshme automatike. Në momentin kur goditen ligjet apo vendimet që prodhohen në kuvend, qoftë për ka përmbajtja apo qoftë për ka procedura e ndjekur, në momentin kur parashtrohet kërkesa në gjykatë kushtetuese, hyrja në fuqi e atyre ligjeve apo vendimeve pezullohet deri në vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Kështu që çka pezullohet? Për mos me vendos një akt kryer në situatë? Për mos me kriju situata të tjera të cilat do ta bënin të paefektshëm vendimin e gjykatës kushtetuese më vonë. Domthonë është një mekanizëm tetë i njohur. Dhe normalisht, ky ka qenë rasti i njëjtë me ligjin për amnestinë, si ju kujtohet vitin e kaluar, ku pezullohen. Mirë po, këtu ekziston një nuancë e vogël. Çka është ajo? Për ligjet edhe vendimet tjera të kuvendit kërkohet shpallja nga presidenti, domthonë për dekretimin nga presidenti apo mos dekretimin për të hyrë atë në fuqi. Dhe ky nen 113.5 që flet vetëm për kur flet për këtë masën e përkohshme thotë që presidenti apo presidentja nuk mund të shpall këto ligje pa e pas vendimin e gjykatës kushtetuese. Tash ky vendim nuk i di modalitetet e caktuara për zgjedhjen e kryetarit, mirë, por duket që nuk shpallet. Dhe për atë arsye ka ekzistuar një hamendje te persona ndoshta edhe jo shumë të informuar nëse masa e përkohshme është automatike apo jo, domthonë vepron sipas veprimit automatik ligjit apo jo. Dhe për atë arsye duket që kjo sbashku me veprimet që janë ndërmarrë më pas, domthonë nga kryetari i zgjedhur, domthonë e kanë detyruar gjykatën kushtetuese në fakt që del në formë pak më eksplicite me vendime për masë përkohshme, sepse mes tjerash edhe për të arsyetuar. Dhe në fakt nëse shihni arsyetimin e gjykatës kushtetuese për masën e përkohshme është shumë i pakt, nuk është një interpretim shumë i elaboruar. Interpretimi ligjor, mos them, sepse faktik është një çështje tjetër. Interpretimi ligjor është që janë përmbushur kushtet formale, ajo është që kërkesa është e pranueshme. Që është paraqitur nga më shumë se 10 deputet dhe për një vendim të kuvendit. Që do të thotë që kushtet formale për aktivizimin e masës përkohshme në mënyrë automatike janë plotësuar dhe interpretimi ligjor është kaq i kufizuar. Vetëm tani i kam dëgjuar po ashtu disa zëra që thonë që gjykata kushtetuese në përshkrimin e fakteve ka nxjerrë disa fakte apo ka nxjerrë disa konstatime faktike të cilat mund të shihen që e paragjykojnë çështjen. Mos të harrojmë që në rrethana normale nxjerrja e masës përkohshme i ka dy kritere, të cilat do rrethana. Spari duhet parashtruesi kërkesës duhet tregoj që kërkesa e vet, mjeti i goditjes, padia ta quajmë gjuhë figurative, në shikim të parë, që quhet prima facie, është e pranueshme apo ka bazë, ka themelsi, kështu që në asnjë rast asnjë gjykatë nuk mund të lëshoj një masë përkohshme nëse në shikim të parë ajo kërkesë nuk t'jep përshtypje se ka në thelb. Kështu që për atë arsye, mirë po ky pragu i shqyrtimit është tetë i ulët. Në gjuhën latinë është prima facie, që në gjuhën shqipe do të thotë shikim të parë. Domethënë duket që kemi rast për të shqyrtuar merita. Dhe për atë arsye unë mendoj që do të jetë e gutshme që të vlerësojmë nëse është paragjykuar. Gjithë juristët e dinë që asnjë masë përkohshme në asnjë rast nuk e paragjykon vendimin përfundimtar për arsye se qëllimet e masës përkohshme janë krejt tjera nga vendimi që notariet me mirë, kjo masë përkohshme vendim përfundimtar. Merret vetëm me kryetarin e kuvendit, për arsye se për faktin se i kam pranuar në nënshkrimet e 30 deputetëve, kjo e prek seancën vetëm në momentin kur u zgjedh kryetari i kuvendit, po jo edhe kur është bë betimi i deputetëve. Po masa përkohshme ka të bëjë me kërkesën që është parashtruar, e kërkesa që është parashtruar i përmban dy pretendime. Pretendimi i parë është zaventësimi i kryesuesës, dhe pretendimi i dytë është gjithë ajo që ka rrjedh pas atij momenti duke përfshirë zgjedhjen e kryetarit. Për këtë arsye, i vetmi rezultat që është prodhuar, domethënë në këtë rast ka qenë zgjedhja e kryetarit apo rezultati kryesor që është sfiduar, dhe për atë arsye masa e përkohshme e ka adresuar këtë domethënë na nuk mund të themi që me që nuk kemi një vendim që seanca e ardhshme do të fillojë nga fillimi apo do ta ketë një fillim diku.
Shëfe, ajo do të mvaret nga vendimi për arsye se mos harrojmë procedura para gjykatës kushtetuese është kontradiktore, nëse është parimi kontradiktoritet, domethënë kemi dy palë. I kemi parashtruesit e kërkesës që këtë rast janë Partia Demokratike e Kosovës dhe tani siç duket i kemi domethënë gjithë deputetët e tjerë të cilët janë grupuar në anën tjetër që do të dorëzojnë komente sepse gjykata kushtetuese ka kërkuar që ata dorëzojnë komente, kështu që gjykata kushtetuese në fakt nuk mund lëshohet në vendosje të kësaj lënde në bazë meritore pa i marrë parasysh pretendimet e palës Kjo i bie që duhet i lexoj afërsisht. Kështu që varet 83-4 Jo, unë tash deputetët e kanë lirim për arsye se mandati i deputetit është i lirë nga çfarë do pushteti tjetër dhe deputetët e kanë lirim po ashtu që të përgjigjen në mënyrë individuale, mirë po nga ngjarjet që kemi parë ditë e fundit duket që komentet do të shkojnë faktikisht të kompiluara grupe ose një grup i tërë, gjithë deputetët e tjerë do të dorëzojnë një pyetje. Me që je dhe avokat, ju ka këshilluar dikush për këtë, ju ka kërkuar ndihmën tuaj profesionale? Po shefin, ne si avokat jemi domethënë të detyruar. Nuk keni nevojë të përgjigje, pyetja ime është jo, ne kemi detyrim mbajtjen e konfidencialitetit për çfarëdo klient persona fizik, persona juridik, po ashtu edhe organizata publike, kështu që në atë pyetje nuk mund të përgjigjem. Mirë, shikuesi mund ta kuptojnë ndoshta. Atëherë të kthehemi te ajo dosja presidentës që ndodhi me njëherë pas zgjedhjeve që u krijuar një situatë, ndodhi një marrëveshje dhe ju keni bërë një dokument prej 9 apo 10 faqeve që keni dërguar në gjykatën kushtetuese. Pse vendoset që të dërgoni një dokument në gjykatën kushtetuese për një situatë e cila nuk ka ndodhur? Dhe e dyta, më fal, duhet t'i kthejmë edhe një herë të interpretimeve që bën në publik, pse për një rregullore të kuvendit duhet të ndërhyj ose duhet të jetë pjesë gjykata kushtetuese, ku rregullora e kuvendit i parasheh disa gjëra. Pse mendoni që kjo ka ndodhur edhe me rastin Pacolli, edhe tash me rastin Mustafa? Pse një rregullore duhet bëhet çështje kushtetuese? Duhet kemi parasysh dy gjëra. Spari, domethënë, gjykata kushtetuese është gjykata, domethënë, që shqyrton vetëm kushtetutshmërinë e vendimeve, përkatësisht ligjeve, edhe akteve tjera, domethënë, apo përputhjen e këtyre ligjeve, vendimeve dhe akteve tjera me kushtetutën. Kështu që testi kryesor për të pasur qasje në gjykatë kushtetuese dhe për të kërkuar që gjykata për të vendosur jurisdiksionin gjykata kushtetuese mbi një çështje është kushtetutshmëria, dallon qëndësisht nga ligjshmëria, domethënë juristët e kuptojnë. Tani të kthehemi te kjo çështje e cila me të vërtetë është diskutuar në baza të gabueshme në publik. Ne jemi 113.5. Duke qenë që tash për disa lëndë edhe këtu them, për disa lëndë gjykata është instanca e fundit në vend ku mund të kërkohet drejtësia, për shembull për një qytetar thjesht, për kërkesa individuale apo për një person juridik, i cili janë shkelur këto drejtat kushtetuese. Mirë po, për veprimtarinë e institucioneve publike, ato lëndë që mund të dërgohen nga institucione apo autoritete publike, gjykata kushtetuese është shkalla e parë dhe e vetme. Dhe në këto raste gjykata kushtetuese shqyrton zakonisht përmbajtjen, mirë po përjashtimisht dhe është vetëm një rast kur mund të lëshohet në procedura, ajo ka të bëjë me rastet që paraqiten në bazë të 113.5, ku kushtetuta në mënyrë shprehimore thotë që gjykata vlerëson kushtetutshmërinë e vendimeve apo ligjeve, si dhe procedurën e ndjekur për miratimin e tyre. Mos harrojmë, se edhe shumë shpesh e kam dëgjuar edhe në për këtë debatin e shtrëmbruar këtu ditë, që shumica, demokracia kushtetuese, cilën e kemi sot në vend, ka të bëjë me procedura. Shumica jashtë procedure është një shumicë e palegjshme. Procedura është themeli i një demokracie. Çfarë do veprimtarie publike që ushtrohet jashtë procedurave të përcaktuara, domethënë vjen pikpyetje legitimiteti përkatësisht ligjshmëria apo kushtetutshmëria këtyre veprimeve. Domethënë kjo është arsyeja pse ka nis ajo nëse procedura nuk respektohet në cilin në autoritetin më të lartë ligjvënës të vendit, domethënë ajo ka ndikim automatik në produktin që është nxjerr në atë vend dhe kjo normalisht mund të ketë edhe implikime kushtetuese. Kështu që gjykata kushtetuese është një specifike e mandatuar për të shqyrtuar kushtetutën, mirë po,
juristët e mirë nuk mund të thonë që faktikisht shkelja e një rregulle të caktuar të rregullorës punës kuvendit paraqet automatikisht, domethënë e kalon pragun e kushtetutshmërisë. Argumentimi për kalimin e pragut të kushtetutshmërisë është ne i them një breg domethënë nuk vlen argumentimi jo i vogël. Argumentimi politik që shumica e cila ndërtohet mund ta ndrojë procedurën ose shifë, falni. Ne kemi pas rastin e njëjtë me prezidentin Jahjaga, me amandamentin 10. Çka ka qenë? I kemi pas në fakt në atë rast, ka qenë hera e parë, unë me sa me majt men këtë Kosovën e pas pavarësisë, hera parë që gjitha partitë politike, të gjitha pa përjashtim, janë mbledhur edhe unifikuar me një kërkesë caktuar që ta shkurtojnë mandatin dhe argumenti i tyre kryesor ka qenë që ne jemi shumica absolute. Ne kemi thonë, një falë se demokracia nuk ka të bëj vetëm me shumicë, sepse që ajo shumicë duhet të ushtrohet në kuadër të një procedure. Sepse në fund ditës, thelbi demokracisë, si që thash, është procedura. Jo shumica, sepse shumicë mund të mbledhe me një edhe në rrugë tash, dhe pretendojmë që kemi një shumica që e përfaqësojmë ajo është kategori politike. Mirë po, në demokraci kushtetuese, shumica duhet përkthehet edhe të ushtrohet në kuadër të rregullave, cilat i kanë pranuar të gjithë, dhe cilat duhet vlen në mënyrë të barabartë për të gjithë. Edhe thash që shumica jashtë procedurës dhe njerë është shumica palehtëshme. Fatkeqësisht në gjuhën shqipe nuk kemi term adekuat, gjuhën angleze ekziston një term adekuat. Pa e thuaj në gjuhën angleze për mirë. Është me rëndësi, po është. Atëherë të themi se kjo dosja presidentes, e cila është ndërtuar me ato 9 faqet, është një përgjigje ose një pyetësor, një kërkesë që është bërë gjykatës kushtetuese për të sqaruar çfarë është shumica edhe çfarë është procedura demokratike. Shqipe, spore pyetja pse është bërë kjo, sepse ka pasur shumë interpretime, mendoj që koha dhe vendimi ka treguar që ka qenë gjëja e drejtë, mirë, por para se të shohim në këtë domthonë vështrimin historik të saj këtij veprimi, unë dëshiroj të them të adresoj një problem aktual. Kemi së zërat ndryshëm, gjitha partitë, secila deklaratë e tyre në këtë drejtim po e përkeçson gjendjen apo po e tensionon pa nevojë, ku thonë që presidentja duhet më njëherë të caktojë mandatarin. Mendoj që është po ashtu mungesë e informatave, duket apo mungesë e këshillave të mira juridike. Pse? Ta përsërisim. Dështimi i mbajtjes së mbledhjes konstituive, i përfundimit të mbledhjes konstituive, brenda 30 ditëve nuk prodhon asnjë efekt juridik për zgjedhjet të jashtëzakonshme. Jo, e them, ata që e thon kët, ata nuk e dinë që vetë po dëshirojnë me çu vendin zgjedhjet të jashtëzakonshme. E ky është pasoja juridike. Tani do ta shpjegoj pse. Dështimi i mbajtjes së mbledhjes konstituive brenda afatit caktuar për 30 ditësh ku është e parapranuar me kushtetutë, nuk prodhon pasojë juridike të zgjedhjet e jashtëzakonshme. Nuk prodhon. Dështimi për të zgjedhur kryetarin e kuvendit apo kryesinë e kuvendit, po ashtu nuk është nuk prodhon zgjedhjet e jashtëzakonshme. Të shkuar në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Mirë po, është një ngjarje, mesin e shumë ngjarjeve tjera të cilat i shkaktojnë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Cila është ajo? Nëse nga data e caktimit mandatarit, të parit, domethënë kemi 2 mundësi. 15 ditë që parë. Jo, kalojnë 60 ditë. Dhe nuk mund të krijohet qeveria, vendi shkon në mënyrë automatike në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Tani, në dritën e rezultateve zgjedhore të cilat i kemi pa dhe zhvillimeve të mëparshme politike, juristët e mirë e kanë pa që domethënë kjo nuk do të jetë një proces standard siç e kemi pasur këtu. Po ashtu edhe për atë faktin që përmenda më herët që nuk do të ketë përfshirje aktive ndërkombëtare dhe domthonë kemi dashur që të sigurohemi që nuk do të hupim kohë kurrë që do të vije koha për veprim. Dhe tani mos harrojmë që fati që ne i kemi quar disa pyetje s'po një çështje që është shumë e rëndësishme për krijimin e qeverisë, është sqaruar përfundimisht. Përgjigjen për mandatin e parë po, për mandatarin e qeverisë. Mirë po. Si mund të jemi na, domethënë ne sot sipas gjykatës kushtetuese, kuvendi i Kosovës nuk është konstituar. Kur nuk është konstituar një kuvend i Kosovës, ai nuk mund të shkojë në seancë plenare, të merr vendime. Të merr vendime të miratoj ligje apo të zgjedh qeveri. Nëse ne kemi një trup, konstituimi përfshin edhe përzgjedhjen e kryetarëve dhe kryetarit. Kryetarit dhe nënkryetare. Nëse ne kemi një institucion i cili nuk mund të marr vendime, dhe nëse ne shkojmë sot të caktojmë mandatarin, atëherë na marrim në farë mënyre, marrim kohë në mënyrë të pandershme
për një procesi tjetër që ndoshta do t'i nevojitën edhe 60 ditë për konzumim, sepse shihet që spaku do t'i kemi dy kandidatë, do që do të përpiqen të krijojnë qeveri. Kështu që ne i vetmi rast kur do caktoni mandatarin tani, do të caktonte presidenti mandatarin, do të ishte nëse do dëshironte që të provokonte zgjedhje duke e shkurtuar afatin prej 60 ditësh. Për arsye se afati prej 60 ditëve me një vend normal duhet filloj të rrjedh prej momentit kur kuvendi është në gjendje të marrë vendime, sepse është e pandershme ti ta caktosh mandatarin para se ai mandatar mund të shkojë në kuvend dhe të kërkojë votën e deputetëve për formimin e qeverisë. Ju e konsideroni si moment frustrimi Ju e konsideroni moment frustrimi deklaratat që presidenti? Unë mendoj që është një presion politik dhe nuk do të marrë seriozisht ato. Shive, unë jam i prirur të kem gjithmonë mirëbesim. Dhe drejt me tregu fillimisht në Kosovë pasi që jam kthyer shumicën e gjërave, gabimeve, edhe patricive të ndryshme, edhe veprime të ndryshme jo racionale i shija në tjezën e keqbesimit. Do mendoja që njerëzit kanë agenda të caktuara, kanë qëllime të këqija të caktuara, mirë po tash mas 5 vite më duhet të them që shumicën spaku e atyre unë që mbi rasti me humor ishte që janë mungesë thjesht e informata. Nuk ka të bëjë me keqbesim, po thjesht ose të pa informuar ose të pa këshilluar mënyrën e duhur. Po do të qenë shumë i kujdesshëm. S'po do me përdor fjalën të padijshëm. Unë po flas për përvojës. Jo, më të pa informuar sepse disa njerëz shive të padijshëm janë vetëm ata që kanë detyrim me ditë diçka nuk dinë. Këta tjerë që kanë funksione edhe role tjera, ata nuk kanë nevojë me qenë gjithdijshëm. Në fakt, më të rrezikshmit janë ata që pretendojnë me qenë gjithdijshëm. Ata duhen me qenë as dijshëm sa që me pas përkrojit mjaftueshme edhe adekuate profesionale. Edhe një gjë interesante që ka ndodhur ditë në kuvend. Në një situatë normale, një vend do duhet shkojnë të zgjedhje në momentin kur u bë votimi për verifikimin e mandateve. Në herën e parë i pat vetëm 42. Në një situatë, po nuk do votoj herën e dytë që i morën 113, atëherë si është e mundur që 120 deputet, 70% prej tyre që kanë pas edhe përvojë nga mandatet e kaluara, nuk e kanë ditur që po nuk e ngritën dorën për verifikimin e mandateve për veten, vendi shkon zgjedhje. Unë thash që duhet jemi kujdes sepse kushtet për me shku vendin zgjedhje, domthonë apo për shpërbërjen e kuvendit janë të numëruar në mënyrë taksative. Domthonë kushtetut dhe unë i përmenda raste, domthonë rasti tjetër është kur 2/3 e kuvendit vendosin, rasti tjetër është kur dështon zgjedhja e presidentit e kështu me radhë. Mirë po, ajo ka qenë më shumë një lëshim kështu, domthonë pak turpus, mirë po, domthonë jo me ndonjë pasojë automatike kushtetuese apo ligjore sa i përket shkuarjes në zgjedhje jashtëzakonshme. Unë thjesht edhe nëse dëshiroj me përmend është që me të vërtetë unë e kuptoj që aktiviteti politik është një aktivitet një veprimtari jo stabile, domthonë në shtruar dinamikave ditore për ditëshme kështu me radhë. Për këtë arsye në farë mënyrë edhe kuptoj mungesën e durimit tek disa aktorë politik që të presin që të konsumohet procesi. Mirë po, e vetmja nuk ka zgjidhje tjetër, domthonë kur jetojmë në një demokraci kushtetuese, këto janë mjetet që kemi në dispozicion, kjo është veprimtaria apo kjo është procesi në kuadër të cilit duhet ushtrohet gjitha paknatësitë apo vërejtjet e kundërshtimet e ndryshme dhe mendoj që vendit të shërben që të kemi durim që t'i presim këtu procese që të konsumohen sepse vetëm në këtë mënyrë përfundimisht do të prodhojmë një rezultat stabil, sepse mos harrojmë. Në shumë vende duhet ta synojmë atë fitoren e vërtetë e cila përkthehet në një stabilitet, në një zgjidhje për këtë vend. Sepse jo një fitore, domthonë e cila është jetë shkurtër dhe e cila prodhon më pak stabilitet. Dhe ajo që ka përfundimisht është pa në këtë shoqëri që domthonë ofron një bazë të mirëfill të stabilitetit është nëse proceset konsumohen deri në gjykatën kushtetuese për të spaku për të provuar karshi pretendentëve të argumenteve tjera që nuk ja vlen edhe një të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Dhe pikërisht ishte kjo arsyeja sepse presidenti i vendit vendosi që çështjen e mandatarit ta dërgojnë në mënyrë proaktive në gjykatë kushtetuese, për arsye se e dinte që më mirë dhe më qetë gjykata kushtetuese do të vendoste për këtë çështje pa presionin e një aktualiteti apo një incidenti i cili ku do të kishim një rast ku presidenti do ta mandatonte dikën dhe ai person të sfidohet në gjykatën kushtetuese për arsye se atëherë edhe interesat janë shumë më të lartë dhe presioni rrjedhimisht është shumë më i lartë dhe që ta dërgon në mënyrë proaktive ku do të dërgojë
në gjykatë për konfirmim, jo që nuk di përgjigja, mos harrojmë, ose mirë po ishte bërë për qëllime të tjera, dhe që në mënyrë që kur vije koha e mandatarit, nuk do të kishte pyetje përgjigje, apo as ide në kampet e ndryshme politike që ta kundërshtonin dhe që të merrnin më shumë kohë. Do provua që ishte e drejtë, sepse u bë me një kohë kur edhe nuk krijoi vonesë. Dhe ishte pikërisht eficienca. 2-3 pyetje të shkurta para se të shkojmë në pauzën e reklamave për të hyrë në pjesën e dytë të bisedës. Ju më thoni që nëse nuk zgjedhet kryetari i kuvendit, nuk shkon vendi me automatizëm në zgjedhje. Kjo ishte përgjigjja jo apo? Po. Dhe e dyta që përgjigjja gjykatës kushtetuese kthyer atij draftit që ju e keni dërguar ose kthyer presidencës, nënkupton se e u lën mundësia gati 99% që vendi mos shkojnë në zgjedhje. Edhe kjo është e saktë. Atëherë, ajo që ka mbetur e paqartë përmendet grupi parlamentar. Çfarë nënkupton në rrethonat të cilat jemi, kush është grupi parlamentar më i madh, kush është grupi parlamentar që ka drejt ta propozoj po themi kryetarin e parlamentit dhe çfarë derivojnë zgjedhjes sipas një rendi juridik çfarë kemi na. Batën spari duhet të sqaroj dy çështje. Unë nuk mund të deklaron për grupin parlamentar për një arsye shumë të tjerë, sepse ende ekziston mundësia teorike, hipotetike, dhe për atë arsye duhet ta kusej edhe veten edhe angazhimin tim të mundshëm në këtë drejtim, që kjo çështje të dërgohet prapë në gjykatë kushtetuese dhe në një rast po ashtu hipotetik dhe teorik mund të dërgohet edhe nga vetë presidenti. Mirë po, kaq do ta mbyllim me këtë. Mirë po, ku dëshiroj të kthejmë? Dëshiroj të kthejmë te një çështje te mungesa e strategjisë apo një taktike duhur ligjore për të rregulluar dy çështje me një veprim. E këtu dëshiroj të kthejmë te kërkesa e PDK-s që është dërguar. Unë mendoj që kuptimin taktik ka qenë kërkesë jo e përgatitur mirë. Pse? Sepse mënyra se si është parashtruar kërkesa, përqendrimi kryesor ka qenë në shkeljen e procedurave. Në cilin do rast kur kemi të bëjmë me shkelje të procedurave, momentin që konstatohet një shkelje e procedurës, gjykata fare nuk ka nevojë që të lëshohet në meritat e rastit, nëse tash propozuesi e kishte të drejtën që të bënte propozimin apo jo. Mirë, po momentin kur konstatohet shkelja e procedurës, gjitha vendimet që janë marrë si pasojë kësaj shkelje procedurës anulohen, domethënë në shpallën nule, domethënë me automatizëm, pa u shqyrtuar fare mbi baza tjera të anulimit. Dhe për këtë arsye në këtë rast, për të dërguar në gjykatë kushtetuese, gjitha partitë politike janë detyruar që të jenë pak më të vetëdijshme, sepse kanë ditur që është e pashmangshme dërgimi i kësaj çështje në gjykatë kushtetuese. Mirë, po atë që kanë pas në kontroll është se si ta inxhinierojnë incidentin i cili do të dërgoj këtë çështje në gjykatë kushtetuese, në kuptimin që gjykata kushtetuese do të kishte mundësi që të deklarohet mbi problemin thelbësor në këtë rast, ai është kuptimi i nocionit grup parlamentar ashtu siç është përdorur në Kushtetutën e Kosovës. Po megjithatë kishte një sqarim kur në përgjigjen e presidencës te grupi parlamentar. Më fal? Kur i është kthy përgjigje presidencës, ka një lloj sqarimi. Në Kushtetutën e Kosovës përdoren 3 nocione të caktuara ndaras njëra tjetrës. Nocioni i parë është për parti politike, nocioni i dytë është koalicion dhe nocioni i tretë është grup parlamentar. Gjykata kushtetuese në vendimin e vetë sa i përket kërkesës presidencës është deklaruar në mënyrë shprehimore sa i përket nocionit parti politike dhe koalicion. Tani, ka disa ngjashmëri mes këtyre dy nocioneve ndarazi dhe së bashku me nocionin grup parlamentar, mirë po kjo çështje nuk është vendosur ende. Dhe do të vendosë. Mirë po çka dëshiroj të them, që po që partitë politike do të dëshironin që cilat do duhet vendosin, a është më mirë në këtë rast që ne ta paraqesim kërkesën, për shembull ky koalicion i cili është krijuar me këto 3 partitë politike, apo për shembull PDK ta paraqesë kërkesën. Çfarë pozicioni do të kishim më të favorshëm dhe si mund të anashkalonim shkeljet procedurale që ta lejonim gjykatën që të shohet në thelb të problemit. Mënyra si është dërguar tani e bën të vështirë, unë do të thëja ndoshta edhe të pamundur, mirë po nuk dëshiroj të përmend kësi term absolut, për gjykatën të deklarohet për nocionin parlamentar. Mirë po gjykata kushtetuese gjithsesi e ka lirinë, domethënë që të lëshohet edhe në këtë problem, nëse dëshiron ta ekonomizoj domethënë këtë rast dhe
nëse ekzistojnë arsye të mjaftueshme për ta bërë këtë, e kryesisht që ka të bëjë me mosdurimin e disave për të pritur këtë proces të konzumuar, nëse për asnjë arsye tjetër, atë për faktin që nuk ka ndodhur asnjëherë në Kosovë. Mirë po, juridikisht, proceduralisht, jemi domosdoshmë me një proces, dhe as nuk ka, unë mendoj, krizë. Ko për të humbur nuk kemi, mirë po fatmirësisht ne kemi kushtetutën, edhe ligjet cilat përcaktojnë afatet caktuara për të vepruar apo për të vendosur në këto raste, dhe afati maksimal është 60 ditë. Ai afat dikujt mund t'i duket shumë i gjatë, mirë po është një afat i arsyeshëm duke marrë parasysh që ke nevojë të shqyrtosh jo vetëm një kërkesë, mirë po edhe komente të tjerëve kështu me radhë, është një çështje me rëndësi dhe nuk kemi për shkak probleme siç kemi me gjykatat e rregulla, sepse po të ishte një gjë e tillë në gjykatat e rregulla, atëherë do të pritnim me vite. Me vitet. Mirë, kjo ishte pjesa e parë e bisedës me Dastid Pallaskën për të sqaruar këto probleme të cilat janë ditore, por kemi një gjë tjetër që në pjesën e dytë gati për 10-15 minuta, një intervistë e Dastid Pallaskës e dhënë për gazetën Ekspres gati 2 muaj më herët, ka qenë shumë i ashpër në shtetin ligjor dhe mënyrën se si po krijohet shteti ligjor. Dhe atë pjesë për 15 minuta do ta konsumojmë së bashku. Shkojmë me reklamat dhe kthehemi në studio. Kthehemi në studio në pjesën e dytë të bisedës me Dastid Pallaskën për portretizuar më shumë atë që ka folur dikur ose vetëm 2-3 muaj më herët në fund të marsit për shteti si që trajtohet si plaçk apo plaçka e luftës. Ka qenë një prej intervistave të ashpra, realisht një gjuhë e cila kur unë e kam pyetur Dastidin pse kështu, kjo më ka thënë se kjo është gjuha e vërtetë dhe nuk është gjuha e ashpër. Dhe pikërisht për këtë gjuhë ti, për rendin juridik dhe shtetin ligjor në Kosovë dhe për elitën politike, do i kemi 4-5 pyetje për të mbyllur në intervistator. Dastid, keni thënë se problemi kryesor në këtë vend është që në 15 vitet e fundit nuk kemi udhëheqje. Elita politike ka mbjellë idenë se ky shtet është i përkohshëm. Përkohshmërinë e keni përmendur edhe një herë në studio duke e drejtuar gishtin vetvendosis ose Tardan Molliçit, kur e përmend flamurin, pastaj bashkimin kombëtar e tjerë, mënyrën si e kanë trajtuar. E keni për gjithë elitën politike apo e keni gishtin dikun të drejtuar? Po s'pari dëshiroj ta komentoj atë cilësimin e yç të gjuhës që kam përdorur si ashpër. Unë mendoj që gjendja apo situata është e tillë. Gjuha nuk mund të jetë ndryshe, ne gjuhën e përdorim për të përshkruar diçka, jo nuk është një shprehje në mendimit, mirë po është një përpjekje për të përshkruar atë që gjithë e dinë edhe me cilën gjithë ballafaqohen. Unë mendoj që dështimet në këtë vend nuk janë të izoluara në një vend në asnjë mënyrë, as një parti politike, po as në një kategori të pjesëmarrësve të kësaj shoqërie përkatësisht politikanë. Unë mendoj që dështimet, përgjegjësinë për dështimet e kanë gjithë e ndajnë në mënyrë proporcionale dhe të barabartë me rolin e tyre në këtë shoqëri dhe apo me dështimin e tyre për të dhënë kontributin që është dashur ta japin. Te përkohshmëria është një temë shumë më e thellë se sa çështja e flamurit. Tani secili shtet që është krijuar, kur nuk është krijuar ashtu siç është nisur të krijohet. Pse? Sepse është e pamundur domosdoshmë që të realizohet një vullnet i tillë në mënyrën se si është nisur. Mirë po, ata që kanë krijuar, e kanë ditur që nuk kanë krijuar atë që kanë dashur ta krijojnë, atë për cilën kanë dashur ta japin jetën. Mirë po, kur e kanë krijuar, kanë qenë të ndërgjetshëm që ndjenin në përkohshmëri cilën e kanë di ata, sepse na gjithë kemi pa për herë parë flamurin e Kosovës dhe gjithë kemi pas mendimet tona, është i mira, nuk është i mirë, nuk kemi rrit me atë flamur, kemi pa mosh më të shtyrë, mosh të mesme kështu me radhë, nuk mund të krijesh lidhje automatike me atë simbol. Mirë po, dhe funksionimi i shtetit apo kontinuiteti i shtetit bëhet ashtu që ti spaku nëse e ki pranuar atë vendim, qoftë nëse nuk të flan zemër, ti e ki për detyrim tash të veprosh sikur një person i cili beson atij vendimit tënd, në mënyrë që ta mbjellësh ndjenjen, domethënë edhe lidhjen emocionale që një qytetar i këtij vendi i gjeneratës pas teje që vjen, do duhet ta ketë me shtetin, i cili simbolizohet në disa mënyra të caktuara. Dhe për këtë arsye unë mendoj që në këtë rrafsh kanë dështuar të gjithë në mënyrë kolektive. Dhe këtu shihet më së miri shihet çështja kur gjithë në varë mënyrë folin
me ego të thyrë, apo me ekuivoke për këtë demokraci kushtetuese që e kemi krijuar, e cila kërkon që i gjithë shtetet përqendrohet tek individi, jo më përkatësia ti kombëtare, fetare apo çështje tjera, mirë po tek individi, sepse gjithë jemi duke mundu për ta bërë këtë vend më të mirë për gjithë, në mënyrë që gjithë dëshirojnë të jetojnë këtë vend. Të kthejmë te termi kryesor i përkohshmërisë, i cili është ndoshta personifikimi asaj që ndodh kur asgjë nuk pranojmë si duhet dhe as shtetin vet, as simbolet, i dedikohet një elite politike, apo siç ndonjëherë vetëvendosja të thotë Dastid e ka me neve. Ja, unë mendoj që është do të keq interpretim nëse shikohet ky vështrim, unë mendoj që gjithë kanë përgjegjësinë për arsye se edhe këto parti tjera politike, domethënë në farë mënyrë thonë po edhe na jemi për bashkim kombëtar, apo që edhe na mendojmë që shqiptarët janë më të mirë se kombet tjera, domethënë kanë komplekse të tyre në këtë çështje, domethënë vetëm sa e përforcon apo e shpalos faktin që nuk e kanë pasur, nëse mund ta quajmë në gjuhë të jetë popullore, për një me këtë punë. E kanë pasur vetëso për me e bu. Dhe nëse ti nuk mundesh me e bin dikon ti, nëse vetë nuk paraqitesh që je i bindur. E unë plotësisht e kuptoj dhe bashkë ndjej me ata të cilët nuk e kanë atë lidhjen emocionale, sepse për herë të parë kur e krijon, nëse të ka ra nderi, unë do të thoja me kriju një shtet, prej fillimit nuk e kiti lidhjen emocionale që e ka sot një qytetar amerikan. Mas qindra vjetëve që është kriju Amerika dhe kur ajo është ndoshta në mënyrë automatike për shkak të krejt asoj që ka ndodhur. Mirë po, edhe ata që kanë kriju Amerikën, njëjta dilema i kanë pasur. Ne kemi tash ishte një film biografik i jashtëzakonshëm për Lincolnin, domethënë ku tregoi mënyra e funksionimit të demokracisë amerikane me 100.000 probleme që përgjanin ndonjëherë edhe me këtu të Kosovës. Mirë po, domethënë ata politikanë më të ndërgjegjshëm kur nuk e humbin besimin për atë vend, sepse dinë që është diçka më e madhe se ai moment. Baza referenca krahasuese s'dia është për arsye se tash kemi modele, atëherë të gjitha shtetet kanë qenë në krije me sipër. Jo, tash kemi modele të krijimit shteteve dini rrugë. Vetëm përvoja e shtetëndërtimit është në funditës prap individuale, sepse njerëzit e një vendi duhet ta bëjnë të funksionojnë. Një model i marrën nga jashtë nuk funksionon nëse ata që janë aktor dëshirojnë ta përmendin këtë çështën e Lincolnit për arsye se aty shihet që edhe librin e tij biografik, libra të ndryshëm biografik që janë shkruar për të shihet që faktikisht një prej veprimeve të tij më të heroike që është luftimi i skllavërisë është bërë me gjitha mjetet e mundshme, pa kursyer asnjë mjet të mundshëm, prej bindjes politike deri te blerja e votave e kështu me radhë. Mirë po, gjeneratat nuk ushqehen me këtu dinamika të përditshme sepse ato janë kalimtare. Besimin në shtet edhe besimin në idenë që është më e madhe se ti vetë, se individ, ajo është ajo që e krijon çatë lidhjen e veçantë. Në këtë drejtim unë mendoj që kanë dështuar të gjitha partitë politike në një, sepse kanë lënë një parti politike që ta monopolizon apo ta imponon këtë temë në diskusin publik dhe përgjigjja e tyre me kompleks për këtë çështje. Mirë, te kjo pika që po flet për kompleksin që kanë pjesë tjera, që roli individit është të dhënë më shumë në krijimin e një shteti, brenda. Ju keni thënë se një pjesë e shoqërisë e konsiderojnë shtetin si sukses të individi apo si diçka e huaj. Kjo ka krijuar një situatë ku shteti i dëshiruar atë shumë trajtohet si një plaçkë e luftës. A është kjo se i keni kap dy tema, që këtu i jepet epiteti i më të madhit, i shtet ndërtuesit, individit, dhe pastaj ai e konsideron këto si feud, si pronë vetën, apo mendoni që të tjerët nuk kanë guxim ta luftojnë individin si ndërtues të një shteti dhe kanë komplekse pastaj dhe e luftojnë në mënyrë të vrashtë. Këtu tash fatkeqësisht skena politike apo oferta politike në Kosovë ende kryesisht udhëhiqet nga të arriturat në thojza apo i shti, të së kaluarës. Dhe këtu dhe çka bëhet tash? Tash pas disa viteve njerëz i portretizojnë ndryshe dhe mos harrojmë edhe kujtesa është një
një mekanizëm jo shumë i besueshëm, domethënë sepse me kohë ndryshon edhe kujtesa, me gjithë qëllimin e mirë për ta reflektuar atë që ka ndodhur në mënyrë të saktë. Dhe shumë njerëz këtu rolet e tyre në të kaluarën i pasqyrojnë në mënyra të ndryshme dhe zakonisht kur ndoshta edhe gabojnë ndonjëherë me qëllim të mirë, zakonisht gabojnë duke zmadhuar rolin e vet, dhe jo duke e zvogluar. Nuk gabojnë në anën e modestisë, mirë po gabojnë në anën e megalomanisë. Dhe gjitha këtu përpjekjen ndoshta edhe për ta padashje, domthonë kanë krijuar që këtu njerëz të marrin atribute personale për diçka që nuk ju takon, për disa rezultate që nuk ju takojnë, dhe ajo jo vetëm që domthonë i bën ata duken shumë keq për shumicën e njerëzve normal, mirë po ajo dëmton konceptin e shtetit për arsye se shtetin e portretizon apo atë rezultat e portretizon si një arritje personale që i takon individe, jo një kolektivi shumë më të gjatë. Dhe kjo e distancon kolektivin nga arritje dhe ja pamundson shoqërisë që të ketë një pjesë pronësisë në atë arritje dhe ta ndijat si të vetën. E tash, e gjithë kjo sepse këto pretendime për të arritur edhe për rezultate nuk janë veç natyrës deklarative. Ato po ashtu kërkohen të shpërblehen. Unë me të vërtetë kur e shoh diskutimin për keqpërdorimin e pushtetit në Kosovë, nga gjithë aktorët pa përjashtim, mu më duket si një marrëveshje ndamjen e plasjes lutës. Debati është kush sa ka marr, jo pse ka marr. Edhe këtë thirrën disa merita tjera. Edhe gjithë sillen me ndjenën e titullarit që diçka ju takon e që nuk ju takon në fakt. Edhe që gjithë dojnë me do çat cup rezultati deri në asgjësimin e atij rezultati. Dhe duket që kjo ka qenë qëllim vete. Ta marrim, ta bëjmë që ta dojmë mes vetë. Nuk shkon ajo punë ashtu. Edhe ajo është shumë e dëmshme. Këtu njerëz mos harrojmë, gjitha përpjekje, secila përpjekje për liri. Fund ditës para se me ekzistu kombet, para se gjitha përpjekje individi kërkon liri. Ajo është thelbi i secilës ndërmarrje. Gjitha përpjekje liri ka të qëllim që të bëj një mjedis më të mirë për të jetuar. Ku një qytetar mund ta kontrollojë jetën e vet si me punë dhe me dijen e vet. Jo që të kërkon në shpëtim nga ndonjë shpëtimtar në formën e një politikani apo një generali caktuar. Mirë, 2 pyetje të fundit që ta përfundoj për 5 minuta. Po thuj se keni thënë se gjitha punët në vendin tonë kryen mbi 5 antivlera kryesore. Rishfeti, dhuna apo kërcënimi me dhunë, lidhet politike dhe klientelizmi partijak, lidhet familjare dhe dëmshëria ndaj një fatkeqësie. Dhe natyrisht një këshill vogël mbrapa kësaj keni thënë se gjitha këto antivlera duhet të zëvendësohen me punë. Është vërtet ajo që më thonë dhe ato e thash prej përvojës edhe tregova pse unë jam çdo ditë domthonë në vendet normale ajo që ka shkruar në letër vlen. Domthonë ajo është mekanizmi kryesor për me komunikuar me autoritetet publike, me paraqit pretendimet tuaja, kërkesat tuaja e kështu me radhë. Mirë, po këtu e sheh një trend, unë kur pa ardhur në Kosovë, në përgjithësi shisha që pak shkruajnë nëpër letra. Kur je rikthyer, jo kur jam kthyer në Kosovë, pak shihat që shkruajnë letra, dhe me të vërtetë një herë disa raste në farë mënyrë edhe ja atribuoja ndoshta edhe mungesës së dijes për të shkruar shumë. Mirë, po pastaj e pash, domthonë në dëmin tim, nëse mund ta them ashtu, që nuk shkruhet letra sepse mekanizmi i bindjes apo kryerjes punës kryhet me mekanizma më pak formal, domethënë, që në vend normale nuk janë të lejuar, dhe që pak ka rëndësi shashut letra. Letra është në varë mënyrë iniciuese një procedure, pastaj vendimi varet nga kritere tjera. Dhe këtu çka është problemi me këto 5 antivlera? Këto 5 antivlera tash çka krijojnë? E krijojnë një ofertues shërbimeve. Sepse secili njerëz nuk mund t'jap rishfet, secili njerëz nuk mund ta dhunoj tjetrën, secili njerëz nuk i takon familjes duhur domethënë në Kosovë. Dhe çka krijon këtu? Krijohet një person apo 2 persona apo të tjerë, qoftë me shtrire të ndryshme gjeografike, që i ofrojnë këto 5 shërbime, që japin rishfet, që i takojnë familjes së caktuar, që nuk hezitojnë ta përdorin dhunën, që kanë lidhje politike të caktuara. Dhe këta tani bën faktorë kryesorë në këtë vend, sepse kush dëshiron të kryejë punë në Kosovë duhet kalojë nëpërmes tyre. Dhe çka bën kjo? E fuqizon një ofertues të tillë të shërbimeve dhe kujt ja merr fuqinë? Individit. Edhe çfarë situatë ne vim? Ne vim që nuk ka më rëndësi sa dim, sa punon, sepse këtë varet për dikujt tjetër. Edhe ti duhesh më nështru atij diktati. Edhe kjo faktikisht e shfuqizon komplet
individin, ja merr komplet kontrollin mbi jetën e vet dhe krijon struktura e kriminalit cilat e shantazhojnë qytetarët dhe e cila është recetë për një revolucion dvrarës, sepse mos harrojmë, asnjë individ nuk e toleron një aranzhman tillë në afat gjatë. Edhe gjithë kjo ushqehet nga debati politik, gjithë kjo gjendje ushqehet nga diskursi politik në vend, ku politikanët gjithmonë vinë me zgjidhje të gatshme për qytetarët dhe thonë ju keni probleme, s'keni fajt, na do t'ju zgjedhim ato probleme. Dhe kanë një farë rolit paternalizmit në raport me qytetarin, duke ju kryer punë qytetarët, po në njëjtën mënyrë duke ja marrë qytetarëve atë çka i dallon prej gjithë tjerëve, ajo është aftësia për të punuar dhe për të mësuar, edhe që për të qenë vetë në kontroll të jetës së vet. Dhe kjo unë mendoj që është rreziku kryesor në këtë vend, sepse qytetarët nuk duhet të kërkojnë zgjidhje të tilla nga politikanët. Qytetarët duhet të kërkojnë një gjë. Gjithë jemi të aftë, të jetojmë vetë si dim edhe si mundemi. Dhe duhet të kërkojmë se kjo është liria në fakt e vërteta, lirinë që nëse kemi arrit ende, që na të jemi në kontroll të jetës tonë dhe që sa ne përparojmë edhe çka arrim varet nga puna edhe dija jonë e jo nga vullneti i dikujt të tretë. Kështu që në fund Dastid, desha të them me këtë narracion që e pate, unë mendoj që ata që kanë qenë në zyrë këtë dhe ata që s'paku e kanë pa Palermon e kanë një fotografi të ngjashme. Një njeri që nuk ka domethënie fare as me familjen, as me idenë ku ne jetojmë, po ka me do principet cilat ai ka ndërtuar. E keni një prokuror të famshëm në zyrën tuaj dhe nuk besoj se mund t'ja shpjegoni normalisht në një njeriu që ju pyet kush është ky njeri, se zakonisht kur e shohin një fotografi në zyrë thonë, po kush është ky, a ki të familjes, a ki gjysh apo diçka të tillë. Ju e keni një fotografi, se ajo fotografi ka dy qëllime, që i besoni një ide, i besoni do principeve dhe natyrisht ato principe mund të realizohen. O du t'jesh prokurori mirë, o du t'jesh politikan që ndryshon Ata në fakt, tash na gjithë të thujmë prokuror, fjallën e ki për Giovanni Falconen edhe Paolo Borsellino, ata kanë qenë dy miq të pandashëm cilët edhe unë sa po i poshtë në aeroport. Vdekjen e ka ndohur, po në fakt aeroporti i Palermos, Sicilia ka emrin e tyre, sepse ata janë njerëz që kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm, ata kanë qenë gjyqtarë tu, cili në sistemin italian të drejtësisë është ekuivalent me rolin e prokurorit, edhe unë ata nuk i admiroj edhe nuk e kam fotografinë e tyre në atë për shkak të pozitës teknike cilën e kanë bërë mirë, por për shkak të dashurisë për profesionin edhe vendin e tyre. Edhe është një çështje shumë e rëndësishme. Pse? Sicili njerëz kanë lind me gjenerata 200-300 vjet, 400 vjet me nocione mafisë. Ka qenë një fakt i pamohueshëm në jetën e tyre. Kanë lind, kanë dek, mafia s'ka ndryshu. Edhe Mussolini ka shku, e ka qu ushtrinë atje. Kanë qu ushtri, kanë qu 100.000 sana dhe kur s'kanë mujt me luftu. Ajo në ardhë Amerikanë, apet ju në mënu me luftu mafin, kur në asnjë mënyrë s'ka ndryshu. Kanë qu njerëz për Romës, për njësi speciale. E u lek s'ka pas, po e këshin qu edhe ato të këshin pas për me rregullu. Po edhe kur s'ka funksionu, edhe ndalë 2 djemë, 3 do që të janë rritë me nocione mafisë, që ja kanë pasi nati mafisë. Ju kanë pengu një jetë. Edhe djemë do në të Palermës kanë qenë ata. Edhe kanë vendosur me luftu. Kanë vendosur me luftu mafinë. Edhe që kanë vendosur me luftu, as kanë punaj bujtë madhe, as kanë lyp kere më të mirë, as rruga më të mirë, as asistente më shumë. E kanë bë punën e vet, çaq sa kanë pas mundësi me bë. Edhe kanë lyt vetëm me një parim. Me parimin e drejtshmërisë mos harë. Edhe kriminal, edhe njerëz më të pamoralshëm, ata e lakmojnë drejtshmërinë dhe parimin, edhe respektojnë. Çuditë sa respektojnë. Edhe kanë ndodhur atje një rast shumë interesant ku ne mafiozi ja kanë vrarë gjithë familjen që ka pas, ja kanë vrarë. Edhe ai mafiozi çfarë që dëshpërum, edhe ka ditë sistemi se ka korruptuar vetë sistemin, e ka ditë çfarë sistemi të korruptuar ka thonë në 2 bashkëpunu tash me autoritetet e zbatimit ligjit në Itali, po unë e di që tanë janë të korruptuar në atë vend. Secili është i korruptuar, përveç 2 njerëzve. Giovanni Falcone edhe Paolo Borsellino, edhe du me bashkëpunu veç me ta. Se veç aty një ju besoj, para unë një kriminal, që s'ka pas asnjë moral, pik morali, ka thonë unë ju besoj 2 njerëzve veç në këtë vend. Edhe i kanë marrë, kanë shumë me një burg, edhe ai ka bu atë
rastin më të famshëm që i thonë Maxi Trall, ku me një sallë shumë të madhe, 200 kusur mafiozi ka futë njëjtën kohë në burg. Edhe çka ka ndodhur? A di sa probleme kanë pas për me marrë dëshmitar, edhe në atë kohë se njerëz janë tu s'kan besu se çore njëri për me t'u afru, duhet me të besu, për me të besu duhet me të shqyrë sy, edhe me pas që ki për një me diçka. Që nuk jetë e buvi so për me dhonë që bëja që 8 deri në 4 kom punat po bëj diçka. Edhe çka ka ndodhur aty? Me një arma sa di Maxi Trall, u mobilizu këtë mafia siciliane, domthonë edhe kanë organizuar atentatin e parë në Giovanni Falcone. Edhe kanë vrarë rrugës para aeroport, edhe kanë vendosur çat shumë dinamit sa që krejt autostrada o shem, domthonë si merroni krater një bombë 200 kg prej qiellit. Edhe kanë vrarë ato me grunë vet, edhe kanë vrarë fatkeqësisht sa e kanë marrë kerrën në vozit, e bodyguardi vetë kon mrapa, veç ai ka pshtu, që kon mrapa ku ka pas mul kë. Kur e kanë vrarë ato që ku e ka fitu luftën, ai ka u betejën, ka vdekë, domthonë, me ka dhënë jetën. Po e ka fitu betejën që krejt Sicilia o shumë trazira kundër shtetit, me lypi shtetit, me e rënu shtetin se ka mbrojt në njërën e vetëm dërshëm atëherë në aparatin shtetënor të Sicilisë. Edhe janë rëndit dëshmitarët me ardhë me dëshmutash. Sa bëha gjendë personale se kam pas që dikush, e pas ka pas për një me. E tash, ai kolegu i ti Paolo Porcellini ka vazhdu atë luftë edhe për disa vite mirë, po fatkeqësisht edhe ato e kanë vrarë përfundimisht. E kur ka ndodh edhe vrasja e tij, ju bë trazira 3 herë më të mëdha, edhe çfarë përfundimisht mafia siciliane ka psu çat goditjen kryesore, edhe mafiozët janë ikën birat minët janë ikë. Se përpara i pas shevat me limuzina që shishë edhe së të Prishtinë. Po birat minat edhe po këtë provenzanën që janë arrestuar tash me një fshat atje në majë të malit, që s'ka guzuar me dolas me fol telefonas të njëjtën, domosht si një çuçar, çfarë edhe janë mafios, ka jetu. E këta shpjegon tash që ai ka fituar betejën në elementin më thelbësor. E ka kthy shoqëninë kundër mafisë. Aty mafia ka lëzu për shkak shoqënisë, shoqënia ka pranuar. E të kthehemi tash në Kosovë dhe me çfarë do të më përmbyll. Ishim me një debat para një kohë dhe folëm për çaj vyni prokurorit me bë punë mirë në Kosovë. Edhe na falem, okay, kena postu prokurorët, kishte të këqija në orta ndërkombëtar, ka prokurorët ju janë të mirë. Jo s'po din këto s'pedin ato bla bla, edhe na do të bina do evropian. Edhe na pse kena menuar që këta s'po dim, pse kena menuar që s'kan kushte të mira, s'kan rruga të mira, s'kan kerë të mira, s'kan ndërtesa më të mira. Edhe i kanë pru që kanë bë evropian, apo ndërkombëtar, i kanë pru do evropian, i kanë pru me xhipa të mira, me kena po lloj-lloj. Me staf, me sigurim, domethënë kështu me sigurim personal, me tona të mira. Edhe çka kemi popi tëne, kur gjet zero rezultati. A di pse kanë bërë punë mirë? Pse ju kanë mungu veç një sen. Se kanë dashur këtë vend, se ky vend tënë. E pa e dashur që është para kushti kryesor. E këta kanë pas sukses atje veç pse kanë dashur. E se morën vesh njerëz. Derisa se morën çto vesh njerëz, ky vend s'ka pa drejtësi. Mirë, kjo është arsyeja pse Dastid Pallaska i ka 2 njerëz të rëndësishëm në zyrën e tij, në idenë se kanë dashur vendin dhe kanë dashur ashtu siç realisht Dastidi pretendon se duhet të jetë Kosova, pa e uleksin dhe dëshirën për dashur vendin dhe për ta ndryshuar ashtu. E pa thënë edhe një fjali shumë të rëndë realisht, po nuk premton koha ta sqarojmë për gjykatën speciale. Po them se ka thënë se ky shtet realisht nuk ekziston nëse e lejon këto. Dhe ndoshta do të vazhdoj të ekzistoj, por do të vazhdoj me njerëz që nuk e dojnë këtë vend, e ata njerëz janë që do të ndërtojnë edhe një gjykatë. Faleminderit që ishit me ne dhe kjo ishte edhe një lloj përgjigje që ndoshta Dastid do ta thoshte ndryshe, po unë e thash në një interpretim të lirë. Mirupafshim.